Banorët e zonës së prekur nga projekti TID në Durrës kanë organizuar para ditën e të njëjtës një protestë përpara bashkisë për të kundërshtuar çdo zgjidhje të imponuar në kuadër të këtij projekti. Ata kërkojnë pezullimin e projektit, si dhe korrigjimin e gabimeve procedurale e ligjore, si dhe konsultim real të drejt për drejt me banorët që preken nga ky projekt. Në këtë protestë, ata kundërshtuan me forcë zëvendësimin e shtëpive me banesa sociale, si dhe kërkojnë ngritjen e një komisioni hetimor për verifikimin e shkeljeve ligjore. Në emër të zhvillimit, nëse ne do të konstatojmë që ka abuzim, patjetër që duhet të reagojmë. Dhe ky nuk është thjesht abuzimi që po vjedhin pronarët. Pa diskutim që kjo është një çështje tjetër e rëndësishme. Është mbi të gjitha. Po është një çështje tjetër që ne tani na është bërë rutinë. Themi korrupsion. Jo, më është korrupsion shumë i madh. Sepse vjen TID-i, po pyetja është mbrapa, sa janë aktorët në këtë çështje? Është ministria, që është qeveria pra, është bashkia, është TID-i dhe janë dhe banorët. Tani pyetja e thjeshtë është, po në finale çfarë do të marrim? Do të marrim një projekt i cili siç thuhet nga ana e ADF-s do të investohet deri në $6 milion, por kush nuk e di se sa do të jetë. Se mund të jetë, po them edhe 200.000 euro, mund të jetë edhe 300.000 euro, sepse nuk është shifra eksakte. Që këtu fillon hilja, deri në $6 milion. Kur hyhet në një proces zhvillimi, jipet bëhet një projekt i saktë, ku duhet të dimë dhe vlerën. Po vazhdojmë çik më tej. Çfarë kemi? Kemi që pasi mbaron, dhe këtu kemi disa palë ku shteti këtu financon, pra nuk kemi vetëm ADF. Shteti financon kompensimin e pronave. Dhe kjo është e rëndësishme apo jo, se janë lekët e taksapaguesve. Por vazhdojmë të bashkia gjithashtu investon. Por çfarë ndodh mbrapa? Ndodh që na del një emër tjetër, BID. Çfarë është BID-i? Dhe unë ju ftoj që të investigoni. Ne jemi këtu, një grupimi kundër projektit TID, sepse këtu pavarësisht nga numri i banorëve që shikoni, ka shumë më tepër se kaq, por megjithatë edhe sikur kaq të ishin, kjo bashki dhe institucionet shqiptare kanë detyrimin të na dëgjojnë. Nga ADF-ja është kërkuar që të krijohet me letër shoqëruese, të cilën unë mund t'ua vëj në dispozicion, që nxisim krijimin e një takimi ose një tavolinë të përbashkët, Bashkia Durrës, Ministria e Kulturës, ADF dhe banorët. Gabimet e projektit janë tashmë të konstatuara qartë dhe të thëna me orë të tëra në seanca dhe në takime parlamentare. Bashkia dërgon përfaqësuesit e vet, duke marrë të dhëna nga banorët për strehim social. Dhe ne i themi një herë e mirë, shtëpitë sociale le t'i përdorin për të pastrehët e qytetit të Durrësit që janë të shumtë. Kemi shkuar ke komisioni në Zhupës me deputetët Arkend Balla, Loer Kume, Skënder Pashaj. Kemi shkuar ke ADF, ajo ka nisur një shkres ku kërkon sqarimin e problematikave midis bashkisë edhe banorëve. Domethënë janë pronësuar të gjitha institucionet, dhe ADF-ja, edhe Ministria e Kulturës. Është kjo bashkia këtu që nuk prononcohet, vetëm hesht. Unë personalisht dhe të gjithë ne ndjehemi të pashtëruar, ndjehemi si plaçka që nga kaq e thjesht gojarish me thënë që lëviz nga shtëpia jote se do të japim një shtëpi tjetër. Nëse lëshojmë shtëpinë tonë, nuk na intereson as vlera monetare, shtëpia jonë nuk blehet, as nuk është për të shitur. Ajo shtëpi ku unë kam jetuar dhe jam rritur është shtëpi e trashëguar nga gjyshi, nga babi. Kam bibliotekën e gjyshit që ka qenë noteri i parë publik në Durrës, kam bibliotekën e babait tim që ka qenë historiani më i shquar i qytetit. Ajo shtëpi ka vlera kulturore, morale, shpirtërore për ne. Ne nuk blihemi dhe nuk e lëshojmë atë shtëpi. Me i thënë kësaj bashkisë këtu, hajdute duhet me thënë, që nuk jemi ne për shtëpia sociale. Ne jemi qendra rruga Epidam, 3 herë është bë puna shtëpiave. Më 2024 ka dalë shtëpia tona 18 shtëpi. Në protestë u bë me dije se vijon antarësimi në forumin këshillimor që bashkon zërat e qytetarëve kundër cënimit të pronave dhe të drejtave që ata kanë.